Nxënësit e shkollës Skënderbeg janë shpallur fitues të kampionatit të shkollave në Shkodër. Aktiviteti organizuar me mbështetjen e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Drejtorisë Rajonale të Arsimit ka disa javë që ka nisur dhe pas përballjeve me eliminimin, në finale u kualifikuan shkollat Skënderbeg dhe Ismail Qemali. Finalja u karakterizua nga një lojë plot rivalitet dhe emocion, ku i gjithë takimi përfundoi në barazim 2-2, ndërsa për të shpallur fituesi duheshin goditjet e penaltive. Nga pika e bardhë 11 metrëshit, më të saktë treguan nxënësit e shkollës Skënderbeg, të cilët fituan duke merituar edhe kupën e kampionit. Mendoj se i kena bën një mbyllje të mirë, janë bën ndeshje shumë bukura, ja bën gjykim mjaft korrekt, pavarësisht fituesit në fund, gjithmonë çdo shkollë ka dëshirë të fitojnë, vjet kena pas një shkollë tjetër, si mjet kemi shkollën Skënderbeg, por ajo që do të vërsojmë ne si drejtoria arsimore, është korrektesa që kanë shfaqur gjitha shkollat, 8 shkollat pjesëmarrëse në këtë kampionat, në mënyrën se si ato janë paraqit, janë sjellë në fushë dhe mësuesat e edukimit fizik, thamë të drejtën, kanë bënë një punë të mirë. Edhe ne sigurisht që i përcjellim këtë rast edhe traditën e mirë qytetit tonë në sportin e futbollit. Një moment i veçantë është edhe për mësuesin e edukimit fizik të shkollës Skënderbeg, arbitrin e njohur Ditmar Jubica. Besoj si bëmë një organizim të mirë djemve të shkollës, nuk është vetëm merite jona me thënë drejtën, një kontribut të madh kanë ato fëmijë, familjet e tyre gjithashtu, po edhe trajnerat që i shërbisin çdo ditë. Ishte një aktivitet shumë i bukur i organizuar nga Federata Shqiptare e Futbollit në bashkëpunim me drejtorinë arsimore rajonale. Pjesëmarrja ishte gjithashtu shumë e mirë. Besoj që fëmijët kanë shiju neshje me shumë emocioni dhe shumë bukra, pavarësisht se vetëm njëni është ekipi fitues, ja shkolla jonë. Të tilla organizime mes shkollave të Shkodrës vijnë në kuadër të projekteve të Ministrisë së Arsimit për të aktivizuar sa më shumë të rinjtë. Gjatë gjithë vitit arsimor organizohen kampionate edhe në sportet të tjera si basketbol, volejbol apo handbol.